mbiti atje ta vushtres. Hai se do vi edhe në vushtre, faleminderit shumë Brahim, apo tani Brahim. Brahim. Po Brahim vëllai, unë shpesh bëj kaziloni unë edhe në vitimor. Veç me taku lumen. Po besoj që lumi përmes rrjeteve të veta sociale kam i tregu se kur shkon me një qytet që me pas mundsi gjithë juve me taku. Faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit Brahim. Faleminderit edhe për juve, kalofshi mirë. Tang miru dëgjofshëm. Kaderin. Fala Kaderin ti bojm. Lum, s'kam çora pa ta bosh pyetje se po më shkruajnë çdo koleg, po thojm vetë lumin. Ka kam me bu për Shënë Valentin. Ka kam me bu? A, për Shënë Valentin, ne kam njetë mi a dediku qëtë ditë të pleqve të Kosovës, dhe më thonë që janë, kam me shku nesër me një shpit pleqve edhe me festu Shënë Valentinin me mi ashtru një drek bashkë me Kaderin edhe me bisedu pak me... Sa mirë ide. Ku kemi shkuar në Prishtinë diku? Po në Prishtinë, në Prishtinë. Te shtëpia plaçve, Prishtinë. Po. Super veprim. Lum, të komuniti diku ne ke përmend diçka që e keni ne organizuar diçka. Çka është puna saj? Ç'është puna saj? Organizata quhet Uhilas për ty. Uhilas, domthonë këto firma tona janë në emrin Uhilas. Sali juve të mbropa. Po. Edhe organizata është na mlidhëm domthonë Tesha I am Tunia. Po, super Tunia. Mledhëm Tesha, unë vet për shembull që vjen mledhsha Tesha, kit shok te mesha gjyshin Tesha se diçka unë mledhsha një herë shumë shkoj te stacioni autobusa biçat Tesha këtu u kom babi këtu që i pranoj këtë Teshat i shpëndojshmi edhe në Gjenevë na shumë me çat shoqo domethën kit çikët e miqës tem domethën me gjallëve të me djemt na vimi pi atje për shembull vimi këtu me kerrë turna i shpëndojnë Teshat kit vet. Edhe deri pra ta çka nevojë. Po deri tash 2-3 shtëpia kena, ne dy shtëpia që dione, i kena marrë kështu me mundësitë tona, edhe për nime jena shumë falëndruar si familje për ato mira që na ka dhënë Zoti, edhe kena qef edhe ali me jo pak. Lume, edhe me kontribuim. Është biznesi mirëni ju si familje, sepse kom pa intervistat e tua që ke thonë një pjesë kohë gjatë madhe të familjes se keni jashtë atje jeni krejt bashkë hala. Këto familja jashtë, domethënë jena 55 anëtar bashkë ngushtë këtu. Këtë janë në Gjenevë jashtë, edhe do biznese ndonë paka shumë dërtimtaria atje në Gjenevë. Okay. Këtu në Kosovë e kena një ferm, po i ka një 60 hektarë edhe aty i kena një 300 dele. Bobi vetë mas fakultetit, Bobi është prodekan mas fakultetit, para me e shkën edhe i runë dele, tëse diçka po. Jena shumë modest, shumë për tuke edhe kina mjell një 10 hektar orra grun që si sene me bujqësi po tani në Prishtinë një restorant edhe këtu tisha të givova që janë të sporti këtu janë turnat kina dy lokale në Ferizaja dhe në Gjilan edhe qështu shka thot boba e të lëm a ko është ma mirë me najtë në Kosovë mos me shku jashtë tu posë parasysh që ju ka kuqit bujqësi sponën me bujqësi mirët me bujqësi po ne qatona dhe kam sënimin mu konë offer bobi tema edhe pak me mbështet se e di që i ka shumë pun edhe jam nina dhe falëndrues për tonë që na ka ofru një jetë matë mirë edhe a i ka hek shumë do më dhone ka kry doktoraturën me 4000 edhe nuk u konë letë kështu që kam qef e mi a këthy edhe shumë senet mira bobit edhe kështu që kam qef me jetu këto që që ki raportet me ish banort. Mirë, unë kam respekt për këtë banor, do më thonë, nuk është... Me cilin e ki ma ofër për posë Kaderit? Me Adrin Ilirionën e kam... Mas mire? Po, mas mire, ama okay. Kom posë dhe kontakt me tjerë, më ka thirë Ganinja, jam taku me Shqipën, me Bucin, Meting, ta... Shumë raportet mire. Po, besoj që gjitha ato për lëmjet, nështë ta se pjesa tjetër kanë me të mëra në shpes, sepse gjithë shka ka ndodhë për lojt e ke fundit. Nëse është një ofendim, ose nëse po në regull dhe, po flasë skurin ato ofendime për kacafytje, ose për përlamje, ose për gjonat e tjera po besoj që gjithi keni bo për me triumfu dhe me dalë fitus kështë që ishtë dosh me mejtë mrena në shpe unë i kumë lonë këtë senet jashtë këtë senet jashtë mrena në shpe, më falë mrena në shpe, edhe njerë vëmendje unë lumin asë nuk e një asë nuk e di ku është dhe më do njera tretër që pesho qëto se më kanë kryshu njerë. Alo? Edhe